Përrallë fillon me një super gjeni keqbërës me emrin Dr. Egmen. Ai punon në laboratorin e tij që ishte në prag të kryshlindjeve. Asistenti i tij robot dridhet nga frika sepse Egmeni refuzoi për shpenzimin e kaosit nxituas, pa marr parasysh asgjë. Ju lutem zotëri, vetëm një moment. Ingranazhet e mia po mbyllen. Jo kur nuk do të përdorni energjinë time të kaosit nxituas, përgjigjet ashpër Egmeni. Ndihmës i vjetër i Egmenit, Uboti, bën shefit të tij të vjetër një vizitë. Më pra, do të jetë një festë shkëlqyer kryshlindje. Egmeni me një dhërim dhe i zemëruar ndaj vizitorit e largon atë. Ha, harroje. Jo përgjigj Egmeni për ftesën e Kubotit. Më vonë në mbrëmje, pasi u kthye në banesat e tij, të errta dhe të ftohta, Egmeni merr një vizitë tronditëse nga fantazma e tij që ka i natë. Sonic i Riqi. Sonic, ti dukesh i tmerrshëm, bërtet Egmeni. Çfarë të ka ndodhur kështu? Sonic, si fantazëm dhe i zbet, shpreson të shpëtojë Egmenin nga një fat që lakmia e tij do të sjellë në mënyrë të pashmangshme. Më mirë se ty jam, flet Sonic me vetbesim. Un jam këtu për të të thënë se sonde do të kesh tre shpirtra. Ata do të ullëzojnë ty në një vend të avancimit personal. Të zhvillimit personal? Ha, kjo duket e pamundur, flet Egmeni me pabesi. Pasi fantazma Sonic zhduket, Egmeni futet në një gjumë të thellë. Ai zgjohet para ardhjes së shpirtit të parë, Knuckles, fantazma së kaluarës së kryshlindjeve. Oh, kështu që je këtu, të më thuash diçka? Pyet Egmeni. Po, un jam këtu për të kujtuar që nuk ishe gjithmonë kështu. Knuckles fillon ta shtyë Egmenin për krah, mund në një portë fantazmë. Ata shfaqen në një dhomë bosh të mbushur me imazhe. Gjithçka po fluturonte, sikur ai po shikon kujtimet e tij me televizorin fluturues. Të paparë dhe të padëgjuar, Egmeni e kupton se po riçikon fëmijërinë, adoleshencën dhe gjithçka për zhvillimin e tij derisa ai urri. Krijimi i metalikut Sonic, vlerësimi dhe admirimi i tij për gjyshin e tij Geralt Robotnik. Të kesh një kohë argëtimi në një park argëtues rrotullues që ishte brillante për Egmenin. Egmeni çuditërisht i prekur lëshoi një pikloti keqardhje para se Knuckles fantazma ta lëshonte aty ku ishte. Ai ulet vetëm për të takuar me Tailsin, fantazmën e dhuratave për kryshlindje. Ju lutem të më ndiqni për të parë se çfarë keni humbur. Tailsi merr Egmenin nga shtrati dhe fluturon me të nëpër qytet për zbulimin e kryshlindjeve që ndodhi atë vit. Egmeni shikon ushtrinë e tij të madhe me batnikët aktiv që përgatisin një fest minimature në shtëpinë e tyre të varfër. Ai zbulon se orboti ka ndihmuar të gjithë të qëndrojnë së bashku gjatë pushimeve dhe kjo mirësi dhe përulësi e ngroi zemrën e Egmenit. Më pas Tailsi ngre Egmenin për në vendin e ndihmës së vjetër, atje ishte shtëpia e Kubotit ku dëshmohet festa e kryshlindjes. Egmeni gjen mbledhjen ku bëhej një humor i lezetshëm. Edhe Babylon Roja ishin të ftuar, thot ai. Ndërkohë dëshmohet që një grup futet aty me drurdrokitje dhe ngrohtësi nga të tjerët. Dëshiroj të qëndroj në këtë festë. Të lutem Tails, më lejo të qëndroj. Egmeni përgjerohet Tailsit. Më vjen keq, nuk funksionon loja kështu. Tails zhduket dhe më pas vjen fantazma e kryshlindjes që arrin drejt tij i heshtur. Ai drejton Egmenin drejt një portali në një skenë të errët dhe misterioze në lidhje me vdekjen e një njeriu pa emër. Kush e hoqi kovën? Pyet Egmeni si i habitur. Egmeni she Dr. Egmen Neka duke diskutuar rreth pasurit dhe shpiket e një të vdekuri. Disa nga Babylon Roja, që trajektojnë sendet e ti personale për përfitime parash, dhe një mbledhje kashve më të vogla të pyllit që shprejnë letësimin me vdekin e rëmbysit të tyre që nuk fal as pak. Egmeni jetur për të marrë informacione rreth vizitorit të ti të fundit dhe lutet që të di emrin e njeriu të vdekur. Kjo nuk është sharake, për kë po flasin ata, më trego. Pas jo lutë Silveri të heshtur, Egmeni gjen vetën në një vares dhe shpirti i tregon atij një varë. Egmeni pas i shikon varrin, a i shokohet kur shikon emrin e ti aty. Jo, kjo nuk mund të jetë mundur, bërtet Egmeni. Unë nuk dua të përfundoj kështu, të lutem më kthe pas, kështu që unë mundem të ndryshoj fatin tim, ju lutem. Pa prit mas Egmeni hap syt dhe shesë është këthyrë në shtëpi, i vetëm në banesën e ti. I mbytur nga gëzimi, nga shansi për të ndryshuar fatin e tij, Egmeni nxiton te dritare duke shpresuar të ndajë shpirtin e tij të sapo gjetur. Ai shikon jashtë dhe rastësisht ishte orboti gjatë rrugës për në punë. Hej ti atje, çfarë dite është sot? Egmeni pyet me një buzëqeshje. Është dita e kryshlindjeve, zotëri. Thjesht po shkoj në punë, si më urdhëroni ju? Thot orboti me një pshërotim. Egmeni nga zëllyer. Ky është një lajm i mrekullueshëm, orbot, sepse kam një plan të ri. Orbot duket pak me shpresë. Një plan të ri, zotëri? Po, më duan diamantat e kaosit për të luftuar tre shpirtrat, duke u përpjekur që të më bëj një person më të mirë. Tani më lër që të bëj planin tim gjenial.
Egmeni përplas dritaren dhe orboti lëshon një pshërëtim të lumtur dhe më pas shkon në anën e ndërtesës, para se të hyjë brenda. Katër figurat mund të shihshin me sy të lirë kur orboti po afrohej. Sonic, Tails, Knuckles dhe Silvery, të gjithë duke qëndruar jashtë me kostume, duke mbajtur drita dhe një makinë tymi. Më vjen keq djema, në u përpoqëm. Ndoshta do të funksionoj vitin e ardhshëm. Të paktën tani do të shkoj në festën e Kubotit. Orboti tundet ndërsa largohet i lumtur që ka ditën e Krishtlindjes. Dhe fund.